Po, unë besoj që atë çka e kemi parë në Washington është për mburrje për të gjithë banorët e shtetit të Kosovës, se veç nërështë për shqiptarët, sepse për herë të parë ka ndodhë që në zyrën ovale të ketë një sjellje aq mirësjellje dhe aq miqësore e presidentit të shtetit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj kryeministrit të Republikës së Kosovës. Kjo na bën vërtet mburje dhe modestia dhe kjo shkatësia që ka përdorë kryeministri Hotin, cilën ndoshta të gjithë ne kemi pasur një farë lloj themi hendikepi kështu për sjelljen e tij, por po tregon që është burr shtetas i jashtëzakonshëm. Me sa i përket çështjeve të marrëdhënieve ndërtetnike, në këtë aspekt mund të flasim për marrëveshjet të cilat janë zotuar në atë takim. Dhe tash nëse analizohet pra nga ana juaj, nga ana institutit tuaj, kush ka fituar më shumë? Me qënëse i njëhni raportet në mes të Kosovës dhe Serbisë, goxha thellë dhe jeni afër aty? Po, unë besoj që, sepse aty ka shumë marveshje cilat kanë qenë dhe janë zotuar që do të ndodhen, të fillu me ujmane me të pagjeturit që për herë të parë ndodhë për të pagjeturit në këtë formë të bisedohet, dhe gjithashtu edhe për çështjet e tjera si që kanë bëjnë për personat intern, pastaj për personat që duhet të kthehen, për asociacionin e komunave serbe, edhe për çështjet e tjera të cilat janë 16 pika, dhe ne në institut së bashku me bordën një nga një i kemi shqytuar gjitha këto dhe kemi arën për fundim që nga e tërë kjo, është një marveshje historike në koncept asaj që kemi arritur pranimin nga shteti Izraelit. Kjo është historike, ndërsa kjo që...